unë mendoj, përkundrazi unë mendoj që është një, në që se flasim për qëndrim, po tash është salto mortale politike për Enver Hoxhën, për profesor Hoxhaj. Pse? Ama e konsideroj që është edhe pak e keqe dhe damshme. Pse? Nuk është korekte. Nuk ka qenë në vendimarje. Kushtrim, nuk është korekte. E para, unë s'kisha ime këto që shmë në klasifikimet e a e vetë kush, as e vetë kush, se e dina që realisht se vetë nuk është në farë figure vendimtare për mi kry këto punë. Po unë kisha ime shumë në kvalifikimet politike, më stam kështu etike. E para, ata lidert real të udhëheqësit real të PDK-s, ata kur kanë shku kanë thonë lëm të mirë, po kanë thonë miru pafshum. Ti me kandidu për mas një 2 vjetëve, mas një 3 vjetëve, kur e dim që verdikti ka më morë si vjetë nga jo gjykatë pa lidhje më në etnike, speciale që është baja jo korekte dhe etike brenda taborit, me thonë une, qëre janë ata lider që na u morën padrejtisht, po une du me kandidu mas një 2 vjetëve, mas një vjeti ku të më në gjithë. Ka drejta ja të... More, ka drejt, po unë po dhamë sa s'ka drejt. Edhe ata që janë proces gjykatës speciale, duke kanë me tapi parti. E para, prandaj, mi dhe të ashtë ti për e lumë këtë avokatin e djallit. Unë pe japë këtë verzion që unë po mendoj. E dyta janë në ardhje zgjedhjet lokale. Në zgjedhjet lokale, kjo e ka me ai kriminali terroristi e ka pas pa jë. Kjo ka me jë me gjithat. Hoxhaj. Dhe ai Enver Hoxha ka pas pa jë mbi emrit. Kështë që më sti përzim. Po kjo pjesa e zgjedhjeve lokale, edhe kjo deklarata publike e Enver Hoxhës për kandidim për kryetar, edhe në këtë kontekst, une nuk e shoh fort korekte. E dyta, zgjedhjet lokale, më vjen se me thirr për unitet dhe për bashkim, edhe mi konsolidu radhët, ky e thot këtë deklarata. A sa për koalicion, ajo po mund tjetë mendim i lirë, i zotit Hoxha, i ka të drejt. A mund bëhet për ty? Saj, për që ka të drejt mendim të lirë, ne edhim gjithë. A mund bëhet për të? Por sa mund më bo, ma shumë nështë edhe ki gjasa më bo ti kryetar se i PDK-saj. Nuk e shof me gjasa reale për të bëj kryetar. Unë s'ka pretendime tira as fare se më intereson. Memli Krasniqi është kryetar i PDK-s i zgjedhur strukturalisht. Edhe si i til, Memli është që i të gjuhën angleze caretaker. është kujdestar. Okej, shkoj me pyetjet. Halil e di që ke shumë çka për me thonë, po pyetjet janë të shikuesve. Ilir Dakaj, përshëndetje ty dhe stafit mysafirët i përshëndes dhe më shumë të do të Halilin. E përshëndes Iliri nga Gjermania. Përshëndesim Ilirin. Pyetje për zotin Gashi, nëse shkojmë në zgjedhje, a do të forcohet vendosja apo do të bie dukshëm? Nuk e di. Më vjen keq zoti Dakaj. Nuk e di. Nuk kam bërë në farmatje. Më duket preliminarisht kështu, në gjendje momentale, në disponimin momental, jo vetëm në matje dhe sondazhe që janë bë, nuk mund të ketë edhe nuk mund të pritet lëvizje të mëdha, përveç nëse mshelen ato birat e votimeve të dyshimta në diaspora. Ato sondazhe ju dolën, pak jo shumë të këndshme, po çka më bë? Sondazhet nuk. Nëse i referohemi sondazheve për qartësi absolute, vetvendosi në sondazh gjithmonë cili pi referohet, vetvendosi merr 5 ditulse. Ja u thjeshton punën edhe për 2 deputet. Do me thënë, AK dhe nisma do të kalonin pro, AK dhe nisma do të kalonin pro, dhe ai sondazh bëhet pa votat e diasporës, do të thotë edhe një deputet ose 2 i merr për diasporës, edhe mandej natën e mirë. Okej, nëse ajo interpretohet si rënje, nëse kjo interpretohet si rënje, unë diçka më thonë. Okej, shkojmë tjetra. Aslan Bajrami, kolegu gazetar shumë vjeçar në televizionin shqiptar, e përshëndesim se kemi shikues të rregullt dhe unë i vlerësoj shumë shikuesit, edhe sidomos ata të cilët janë profesionit. Thotë përshëndetje deputetët e mandatuar, po t'i referoheni stenogramit të seancës kur zoti Dehari propozon që të ndryshojë mënyra e votimit nga votimi i hapur në votim të fshehtë. Ai thotë zoti Dehari nuk e ka hedhur në votim këtë ndryshim, por ka kërkuar që subjektet politike të propozojnë anëtarët për komision për votim të fshehtë. Këtu qëndron thotë problemi, ngërçi dhe bllokada që është krijuar, me një fjalë deputetët nuk janë pyetur dhe përpasoj nuk kanë padur mundësi që përmes votës së tyre të deklarohen a janë apo nuk janë për ndryshimin e mënyrës së votimit. Kështu duhet lexuar dhe kuptuar vendimi i gjykatës kushtetuese në lidhje me mënyrën e votimit
Respekte, thot Zoti Bajrami, e ne i themi përshëndetje Zotit Bajrami dhe natyrisht e kemi inkorporuar qëndrimin e tij. Shkojmë me pyetje të tjera. Feta Boletini, thot, kam nisur ti mbajnë mend edhe këta shikuesit që bëjnë shpesh pyetje, se janë, ka përshtypje që janë pasionant. Nuk i njoh, por i përshëndes. Edhe i respektoj. Përshëndetje zotërisë Sardiku dhe panelistëve, e vetmja përgjigje që zgjedh një pikë është afati 30 ditor i krijimit legjislativit. Kur bëjmë krahasim me 15 ditëshin e krijimit të qeverisë, kjo më duket jo logjike sepse legjislativi duhet të krijohet shumë më shpejt, pasi ai bazohet në atë që është rregulluar që partisë së parë jepet e drejta e kryeparlamentarit, domethënë drejt për drejt fuqia e votës. Nuk i jepet e drejta kryeparlamentarit, te ka gabim. Kujt? Partisë parë. I jepet vetëm me drejta propozimit. Po pra, po, ajo i bie. Pa ata mujnë me propozut një partisë tjetër. Po pra, po, këta kryeparlamentarin ta ketë ata. Që duhet me zgjedh. Jo, në frymën pozitive. Apo jo, dallimi është krucial, gar. Jo s'është. Nuk e jap kuvendorin gjithmonë partia apo zoti Goçi. Jap propozimin. Po pra, Jo me çështë kanë tullon një popull tonë të familjen e studio. Po shefin, ti mos e botoni me se. E keni lënë publikut. Propozimi, po them propozimin, drejtën e propozimit, ekskluzivitetin e propozimit që i bie kryeparlamentarin, ata ta kenë të cilit do parti, po ata ta kenë drejtën e propozimit. E kemi qartë. Kemi qartë. Fatmir Bytyshi, përshëndetje të nderuar. Gjykata kushtetuese nuk e ka krijuar mishmashin mjekullën plus, pasi që asnjë vendim i gjykatës kushtetuese nuk mund të mposhtë vullnetin dhe energjinë destruktive të liderëve politikë në Kosovë. Është freudiane pak kjo. Si... Pas ka dhënë pikë. A? Pas ka dhënë pikë, pas ka Po e mbyllim me emisionin menton tani? Po e pas ka dhënë pikë, e kreu. Okej. E përshëndesi Fatmirin, është shikuesi i rregullt i emisionit. Fatmir me Hukaj, ka përshtypje që pas ka goxha avancim në drejt shkrim. Në marrë parasysh të tjera që si kuptoja. Përshëndetje, thot foli dhe gjykata kushtetuese, 30 ditë kohë me zhblloku krizën, kurse LVV-s i takon pozita e kryetarit kuvendit, por jo edhe drejta e abuzimit me këtë të drejtë. E mira, thot, vjen ka dale dhe këta të LVV-s veç din me bë mjekull, besoj tash e kanë qartë edhe mbështetësit e Kurtit që e kanë gabim. Fatmiri nga Zvicra.